Mirë se u kthye çoku, unë jam Graniti, sot kena me Luni Gord ose me thonë si një lloj misioni pak më ekstra se ato tjerat. Kena mu bo jena dy ekipe, kena mu myt me njëni tjetrin, po njëna ekipa me motorra, tjetra janë të na prit me bazuka. A qashtu djem? Po qashtu është. Këtu jena me përhershmit gotoku të fundit ma shumë ti me këta kum lu. E kena gentin e Gjermanisë se s'pu me jasë foli. Opa! Oh, po sa fort e kum gju. Ah, jas dita. E kena Gentin, ta shë përshëndet Genti. Përshëndet jë shëp gaming. Përveç Genti ti kena dhe dy djem të ri pëj Macedonis, talenta premtus. E kena Eritin edhe e kena Soli, një gjeni. Tjera herë s'kom jo prezentu heq. Një gjeni vetë. Kishe gjujta mirë. Ma! Filloj më duke lejt kjo, për ata me RPG jam e pak si zorshti. Po e se motorat e shpejt. Zara me ndonë motorin me RPG. Veç me insurgent është më mirë edhe më shumë njerës. E kina bo me insurgent që ta, me jeep asho. Insurgent atë kina ta jeepat që ja kum pru me erin atë vedin. Kila ne që ti po dodge këto. Po e s'po di me gju mirë. E myta ti ka për juve, yes! E myta Salin, shkaj Salin dëshmor. Salin vjen keq, po që është e ko jeta. Si dijet ka jertë të dënë, ka jertë të dënë. O, shë, kuku për rëzikë shumë për lu një dhjetë jam. Ah, gjujta keq. Ma, po është familin më zhujtë. O, myti vetë. Ka myti vetë në shok. Vishë pak, si ta shabojnë anë. Kush këthej po është? U kishe e mërët jona i mëtar. Pitoj e bre. E ku mërë në gjyre në palidhje. Këtë në gjyre e mërën ata që e kalojnë një lberin. Fataliti. Hajde, a i namet një me njo, a dy me njo. Ekipa jam jena të fitu, qysh, po shijet. Oh, e kërshtita pak herët se vend me qa. Gjyria bazukën. Ta shma së here, unë këmë bo me bazukë, këta me mëtorra. Bravo. Po ma që i shokun për është ta, ma ka qitë dëshmur veteran. O, s'pas na më bume, mishgishtin e mesëm ja ku qitë. E ku me marë bume në fillim, ma. Bash prit që a thash që aspo gjunë mo, këneja që t'ke gishtin e mesëm. Kur me i shok pa pluma e që t'gishtin e mesëm, që që shtë. Ku me marë bume, s'pas ka mëre, ja i që këtë sa dushë. Okej, më së gotë një djem. Prejtë për djem se qëta zhvi. Na, o. Beteja e shekullit. Motori kunder. O, shet. Ma, këm knoq. Aro bum janë të u kakua. O, myta. Po e ku mytë shok, veç e kom kërsit palidhje. O a ka replay për qëto. A di qyshë, unë e kom gjupë për fundrim do këtë bumën. E kom shti mrena atyve. Ku, sa farë, shkojnë ata shok me rundin e dytë. Veç e prej kom continue edhe janë njith. Kësa here unë jam me bazuk. Bazuk, zol. Qyshë e të një bazuk a zol jo, andryshe. RPG. Rakit. RPG. Rakit. Dhe anë një kozmike, ma mirë. Shok, që ofse jo përqenjë këto, mund jeme nga kazu për mes lojka. Që ofse ko lojka, vazhdojna, bojna ma shumë. Gjena dhe ma të mira. Unë qëto përbëj, se ma si s'kom bo shumë së gora, njerë pja njëse me qëto që jam pak ma tjeshtë. O, s'kom on, bomba. Ma së vroj. Qëre, unë qëto për gjuj, edhe nashta ngullet me kësh. Së ngullet kërkësh. E ngullet a ju. Ma. Yes, e myta! T'ku myt! E myta shok, se ungull vetë tu, ja? Ku përshka një qëtë që kjo ka dole në shumë? O, rëk shpi motorit, jo! Ku je, bre? Du t'mërujt shok kur gjumë përsh se e rok vetën. Kush për njetë një zhurë në diqka, nalëne? O, nalëne atë vetë. Shok, një video si nashta ja uproj edhe në channel dhe është një video funny. O, mytim dhe gëtë, pështu va. Një djoli vogër të ishte ku për diçka në shkollë. E myta! O,
Që në shmërë këtuve? Të di. Tu s'pi për diqka, po ju mire të vuja nashtë e këni po dhe vetë. O, shetë roshku është për bërë. Yeah! Në gjujti! Hajtë kryrën e shpejt, edhe këto, mos në leni shumë të që. Qëfar fot, ja? A këtheva ha, këmë granit. A, në s'ka lije. E kena dhe një rëndë, tre runda e këmë lënë. Pojnë a shokë me... A petë këmë fitu, ekipa jam që dy herë po fitojna. I'm really bad. Shkojna me rundin e tret, edhe final për qitëgorë. Nuk e di so minuta u bo diri tash, nashta ja u lidhëm edhe një herë lujna. Me tjera, ju me motorra, po bojna me tjetër shka. So here kësë natë për bojna që është. Come back Israel. Hajde, rundi tret. E kopëm një motor të mirë. Gent, ka jehu kret? Unë online. Ha? Këtu jam. Po a? Okej. Se kur s'ko full ka erë s'to di, ata ka lëshu interneti, a ku o problemi. Oh! Yeah! Nga myt me të përën! Qfar foti? Ta shdo dhish me shiku, si spektator. Amo, kena kanë me këshyre, kena këtë jaronin tem, këj forti, që që shë amë më mbumën. Po, që afur e mjë gjutë treve mjë mjë. Po, rash. Please don't die. Një vëlesh. Që ta shë jau qesë kështu ta më bomjën e mirë. Ty, myti. U, me motor goti të shkeli. Qa po da më brëdhe kërë. Që shto harro që jë monet për i me migro motorit e. Deko. A fitu t'jo e që? No, no. Okej, dy runde i kom fituon, një runde kam fitu këta, ndëgët. Qipi pjen kom fituon e krejt, overall kom fituon. Ekipa jem. A komo runda ju? So ekipu? Tri i kom qit. Po dhe paska dhe njo, hajt që pelujnë dhe njo, shuk ma si paska. Qyshe dio ne i kom boveq. Vish tri, pasko lidi. A i një goti djen. A i një goti me jep shpirt për atë dhej. Për atë dhej. A jeni as jeni. O që shkini me dhej këshpejt së hira. Oho, kina me dhej knavëlla shpejt në. Uuu, më ka orë të hund. E myta, yes! Ma, mës ma gjuj një bume, ma. Aaaa, dita që pëm kopë, se vishë rrisha të qyrësha. A dhe dhe një e kena. Dari, që është edhe një a? Pëse dhe 2 me 2 s'kryhet. Unë jam në ekip tem, jam vishë 2 veta, këta janë 3. Dhe ma thonë kam për parësi. Shpejt, loading. Hito, pëse po shkru në Hito? A, kjo Hito që i bënë qëta mopat, po për e nga to. Shumitën e mopat për e story i bënë që kjo Hito. Hito the Gamer, atë di shëko. Kësa kjera, pibe, sa i njyre s'kalter. Mës gju një raketa. Po këllina pak për masë, a po të shuk. Tu nesha që anejnë në vend e kësha. Jep shë a shpirt për atë dhe i shumë heret. Ma, mëtë një kur e mëri në rampit. Dash. Shok, u po shumë i fort kë... Po të arra jamën e riti. I'm dead. Deko, jepi shpirt. Unë mërë e mita. Jo fituta. I kërë të pëmbja më bo me juve, jo gjithë kënë dërpejë. Ja, këna bo presur. Shok, shkojnë atash, këna me bollën një kërë të fundit, këna me bollën me G-Pass e diçka tjetër, po njëti sistem. Shkojnë. U këthim shok tash, përvazhdojna, që si tash, është njëti sistem, vish me tjera pësani. Nuk ka më të dorra, kësa jere ku më qitë me kere, normal, kere blindu me plus ka kanë kere. Po. Edhe të këshyrem që shkojnë a shkanë. Full speech atje po shkru në diqka.
Oh, ja, hina kjerë. O, që farë gjyre e mirë që ka... Shumë të e për mirë të duhe. Qërë në kësa i herë e që isha puna? O, kjo shumë e letë me të plasën, veç në Iran. Pa, pa, anit, ti e dena të. Tu marrom një mërë pumët. Opa! U, për pak e rëda mjë rjipë. Ti u rakësha, a? Qa të erë kësha ka të duhe. Qëta që jena vishë dhe me dhe, veç shqiptarjen atë lu. Une me kënkesh? Me mu. Unë jam e gente njëna dë Gjermanis me dë... O, është të mbro ku drejt! I ka për pak. O, me dë të Macedonis. Dhe që shumë gente në dëmë ka ljupë në më kryje. Po, në s'kam përgjë, që ose si rro ku mjë mytë direkt s'kam bumën. E mytën! A e mura me veti pu? Jo, për veti pu. Më sëmë tuj që e gjollë. Më sëmë tuj që e gjollë. Pri me kam? Të gjallë, so. Atë mitë e granita? Atë mitë e granita? Pa, dhënë ty. Drejt, kjo të banët. O, veç pak më prega për mishtë. Qërë e unis Bundestagu, Gjerman. Ja u qesë këta sigur lojme. Prave mytë? Jo, shumë nga ti ka shku. Merhez mirë, gënë. Shka merhez? Po si drogë, si drogë. Qështë të nashtë tako bume. Safer me ndru e. A një safer me ndru qa po lidhje, dhe qa mëne. Bashë atë puna ka e pëm, po puna që më sperro këte. Jep pigen, besojmë dhe shpresojmë që mund t'ja dalësh. Jemë i miri. Hajde roke, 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 roke. A një fail. Puk, ku që shë jasil një shenë herë. Kja ndraj kamera, që është kja sigur kur je i pjaft, ndodhët... Po njëm se të ndru se të kom brok. A, jo që kja është është. Kur të mirë në metë, vishë barë dhe ze. Kja është normal, ndodhët, jo që kja është normal. Nisu, nisu, nisu gëndë, nisu se shpesat e ti i mojmë. Ty të kena astret. Jepi gëndë. Po vreja që ki me rukë. Kimi është do kryt. Bravo! U e ke shtrem do këtë. A të roku pak? Po më roku, më së me i ke i gjak. Vre të ndroj kamerën bra, më i me të shqyrë ty. Më së ndroj se të mire ki, ken. Kur gjusë ti ka ndohë? Ti që farë në gjyre e merë. Dill bejë. A dingë fjollën e... Që të fjollën dill bergen? Jo. Unë e di. Në për kongë e kanë knu, mama ti. U e mëti, bravo! Një ti nëku të du. U, a hopëm na? Mi fort, Jared. Jo, në të tu. Jo, a i qiti i zdiva dhe gjushka për ma. A komi të kësu e sajta qa? Ne, se shto e fitum. Se ti shumë i fort. Shumë. Ta shkoj na me rundin e dytë, pej tre që i gumë qitë, në shta zgotu të mashën, ka jarë po shkandi i fort. Shkoj na. Sa herë ndu me nejt pak ma mra opa. Jo më këtë në këtë, këtë këma rrë që s'ja me kemë. RPG vs. Flying Cars. Qa me ej, po vjen një ane. E roka. E këmë roka gja shënda vetë. Po, jetë. Me këmë për pjetë. O, shet për pak rosh. Shok me dit ju që a zër me nejt qito. Kur lunë si dhe mas që shtë. A dini që ish me afru dhe ma shumë first person? Në tas tjere kom fjollin. Shtë zoomin me afru krejt. Nejse. Si një që dini është. Mërë po mbja kjo pej për mosti. Oh! Opa! Hajde plas efektën, hajde! Hajde glëndit! Oh, shit! Zgëtaj! Shuk, në qo si a gjuj që tash? Në zërë fikire! U, që tash që jash? Cëmare, pes! O, zvoni! Në gjuj t'i pusht! Ma!
O vesh te e ko pe i fërsh për shtem. Hajde plasëm, blanin, plasëm. Po, vëllën, kry ka me të rogë shtash. Ty shumë që a ka ndohë, o shet. Më ka mirë njërën matë mirë të mënshme. Shumë pa lidi që ashtu s'ki, asë nuk më i me gjujtë, se me gjujtë e më zvetën. Asë ki që a bën heqë, që prish me bo vetë vrasje, mi a fut vetit plëm kry. Po nuk isha duk me bo vetë vrasje, të një ti. Që gjë rundi për fundim të orë, ndokët, ha? Jo, këta i kam fitu 2. Që përse fitojmë qëto, nuk dhja më në me shku për fitore. Shok, ju më starroni me bo like, me lën koment, me i gorë të mirë, me shkru atë. Që gini po në internet, ma që një linkën, ta që do më thonë që i bojna krejt, po që në pilqenjë da i bojna. Ajde, që të njëre me kërë. O morë kërë në të borë të si bura, që mja që të gjoku në ju atë në kërë. Me vo pa kush. Që sa mire shënaj. O, bravo. Atë rruka? Jo, hiq. Pak mi kry ku më shku. Që ky kërë te për i forqok, nuk e dija ku më bleja dhe të nëgët jo. Që i bleva ato dy kërët e blindume. Do këtë e ku më bleja, këtë parraj, më kam bo shumë kërë. Irodera. Irodera, kështë të thonë. So urat jam kur pëllujmë stash. Ma sheni për të mëllë që s'po folim këta shumë se më po foli bëllë. Êshtë edhe 5 minuta në këtë notës. E myta. O, bëllë të gamer. A halun me qita. Po. I ka shtia. O, si krym pun. U, ma ka bolesh kjerë. Që se ndraj shpejt. Në gjë që mu kallë. Mo. Et. Plaps. 3 herë na mujtë ndëgët. A, po, loser. Që e shok në nga në mujtë. Ta dy djemë të vëgjë në nga po. Në nga po vërë njëve. Jesë ko më. Po, a? Koko. Eshte ma qiti loser. Loser të e fërë njëshme. Jo, ati dojë round loser. Duhet me dojë match loser. Po, po, haj që e shok edhe një pëllim. Nuk eshte e kry vedjëm veç nejse. Foti ju shok me këshur ma gatë. Dullë edhe një rëndë. A më i kina hup 3 dhe ishtë asha? Do më kënë s'ko pështem për neve. Unë 3 runde e shita. Në e kina fitu, ju e kini fitu një. E, që është ashtë dhe situata ma mirë dhe më thëmë. Ta fitojmë qëket e krytu. Qërë në shuk. Bravo e ku mytë! Në taj ma ka një më kukë kush që ka gjithë kusht. Njo me njo i da njëmë. Tu dhe të më rokot për njëhe. Kukë që ka shkua. O kam adon shumë. Ma o miko. Hajde BPS, hajde këto. Qërë në shumë. Njejta strategji. A, këto jere së funksionaj. Mi vjetë forat. A në idea. A i na shqiptar du t'mi do me një një tjetërin. A për i tha mirë shok. Ti e din atë. E kam një fore me këta që komentojnë. Ti e din atë. Kush e këshur për e është borë kitë video në ashta. Që si ka për cilë shumë video të se din që a fjolla. O e roka bëllë mirë të zdejko. Ali për pak. Yes! Oh, yes, shit. E roka! Oh. Yeah, fitova! Shumë mirë. Uj që ka mundësi edhe një herë edhe për fitojmë gënë, ta? A je për me fitu, pësko? Ja dhe njako. Ja dhe njo shumë. Shpresat jenë këthy maksimalisht. E dhe se le fitu me dhe. Shpresat dhe se fundit. Masa ne vjen orta. Masa ne njo tjetër. Nuk e dhja e kuptu që atë furet latë. Gjede dhe dikush ma ka qoni mision tjetër. Gjende, gjede një gjyrë të mirë. Një cëllat pëlqen ma shumë t'i kjerën. Okej. Okay. Se këso herë e përfitore për lujmë. Gjusaj mirë do këtë mrena. Shkojna që i knej një herë. Nësa leti një anë, unë një anë. Okay. A që knej, unë e tja.
Këndër që këtë përshirë. E kom knoq. Që me të parën herë kam e dik, direkt. Jo kështu. E roka granitin. Ma... Po, bibiri ka lëzë që të ardhë. O, që po dollë të spëdin më mgju. Unë i këthim mrapsht. A të ish njoni për juve, a? Pa, jo. Unë e dik. Ti, pse? Do bërë se më ka lëzëve të jo të ardhë. Unë e tash në ti këshira anën, unë e shilë tema. Gen Gjollia, hajde. Gjollë, gjollë. E dy onve, pret, shkojna i, shkojna barabar. Po, pret, se jam rrëdullu, së mujte me si tjerën pret. Qërë në shokë se i ka orë bëhti me fitu. Hajde se përfitu Rina. Et. Për Shqipnin e modhe. Jepi gen. Jepi gen. Ospo më rikje rrës. Qa bo vësë mërë hezhe që ka ire. Mo më së më gjulluj. Unë e i ka di qyrë pështu, va? Arro ke jo. O qas di esh me lukë pështu. Me tas tjerë. A dhe s'dija kësa po luj me tas tjerë. Shkojna pak me gjistik. A i mas me je? Po. Hajde ti si ti shka jon ti mas me je. Po etë. Pas po më rrin kjeri o burë. Po! U kthejva për mas. O te rakshe, po mirje kon. Shqyqyr që s'po më këshyrë, këse on gjatë për rri mirë t'ina më më gju. Pret, më së nesë t'gantë, rreq atje. Rreq atje vishë të ndraj kjerrin. Që? E rru ka një kjerë për shefi. Pa fer. Jep i fëm gaz. A je gati, nesu, etë. Ti shkaj pak ma ndjoftën, pak ma t'mojtë. O, s'mujta me rrugë, hajde ti. A knoqe, apo në nëjse? Ja. S'ko sen, a? Që më fërsh përsan që ishdo bët për mas me qyrë. O, typa, hajde mëtëm shtash. Mëtë, yes, fitum. Una halon. Fitore, show, qëfar këthimi vitit. Po besoj ka pëllqy video, që kjo pak me got. Se do që i këm postu dit e fundit. Nëse ka pëllqy, gane një qap ju thot kjo. Qap ju thu? Like. Shok pëj neve, më pushe keni na përshkojna me flejt. Se i këna po plët video bashk. Jo veç kalen i mirë edhe shihon videot e arshme. Yeah.